Doktoresh Dritë, përveç zbulimit me kohë që do ta flasim edhe simptomat, pse është një sëmundje kaq e prezente? A kemi shkaktar të jashtëm, a shkaktar të brendshëm? Shumë shkaktarët janë në realitet për shkaktarët e kancerit të qafës së mirës. Në 90% rasteve janë infeksionet e shpeshta, sidomos me human papilloma virusin. Human papilloma viruset janë për 100 lloje, për shembull prej tyre, pa ata që janë me rrezik të lartë, është 6 meqi, 8 meqi, domethënë nuk janë edhe ndoshta edhe çaq relevante për shikuesit tona, po është një diçka çka virusat janë infeksionet me human papilloma viruset janë aq të shpeshta për shumë arsye. Në moshat më të shtyme, domethënë kanë pas kontakte, marrëdhënie seksuale, domethënë vetëm ndoshta me një partner. Tashti gjeneratat e reja nuk jam të pajsu kërkan, domethënë nuk du mu keq kuptu diçka, mirë po thjesht po du me sqaru se për çfarë arsye kemi kaq shumë infeksione me human papilloma virusat. Sepse marrëdhëniet zhvillohen shumë herët, edhe normal që tash koha është më ndryshe dhe nuk është, domethënë nuk bëhet vetëm me një partner, po sigurisht edhe me partnerë të ndryshëm. Edhe kjo është shkak për ato që poni nuk e kom pas. Kjo është shumë normale që ti nuk e ke pas me një familje, po për shkak rrethanave tjera, domethënë ndikojnë që human papilloma virusat me një familje mo shfaqin organizmin ton. Nëse organizmi i gruas, po jo vetëm të gratë, human papilloma virusa mund të më shkaktu kancere edhe të mashkujt. Edhe nëse domethënë organizmi ose gruaja është më e kujdesshme, domethënë e mban një jetë më të shëndetshme me një familje, edhe po sigurisht, domethënë mundet me ngrit nivelin e imunitetit vet, edhe me ngritjen e imunitetit vet mundet me qenë edhe shkaktar për eliminimin e këtyre virusave, domethënë diçka që është shumë pozitive. Po tash ta marrim një gjë tjetër, për shembull, gruaja edhe e ka human papilloma virusin, edhe tash nën tjetër domethënë e përdor cigare. Tash më thonë po pse cigare? Po pse cigare, pirja e duhanit edhe substancat që janë në nikotinë, domethënë nikotina dhe substancat tjera i shkatrojnë qelizat të cilat në realitet e regjenerojnë pjesën e qafës mirës, domethënë edhe i shkatrojnë domethënë qelizat të cilat në realitet e ngritin imunitetin ton. Lodhjet, shtresi, gjitha që to me një familje domethënë, normal që jeta duhet vazhdoj dhe normal që na patjetër domethënë duhet me punu edhe jemi të ngarkuar edhe me shtresën e tij. Po ja disa gjëra ku në realitet domethënë na si persona, si gra, mundemi me shkaktojmë alo më shumë. Që më shkaktojmë alo. Smundjet kronike ndoshta. Tashti nëse kemi për shembull smundje diabeti edhe infeksionet me human papilloma virusit. Sigurisht që gratë të cilat kanë smundje kronike janë shumë më të ndihshme edhe kanë predispozicion më të lartë për mu infektu për shembull për këtyre viruseve se sa ndoshta dikush tjetër që nuk i ka këto smundje. Yndyra, të pesha e tepër për shembull, problemet, është ndoshta në gjandra tiroide direkte, po nëse po du me lidh gjitha gjëra se sa janë të lidhur me njëra tjetrën. Nëse domethënë gjandja tiroide nuk kontrollohet ose nuk trajtohet, ndikon te imuniteti, bjen imuniteti, infeksionet janë shumë më të shpeshta. Smundjet infeksionet e ndryshme që transmetohen përmes jo vetëm human papilloma virusat, po për shembull kur kena biseduar edhe shumë herë më herët, klamidia, uroplazma, mikoplazma, sepse se të gjitha çeto infeksione faktikisht kur të infektohet qafa mirës, e damtojnë strukturën, e damtojnë domethënë qelizat e cilat janë shëndosha, të cilat në realitet e kanë rolin për mi eliminu domethënë virusat që janë aty.